Përshëndetje edhe një herë, rikthehemi bashkë me lajmet këtu në News24. Vrasje, drogë, shantazh dhe gjobvënie janë këto disa nga akuzat e rënda ndaj 11 antarëve të grupit Bajri, tashmë të prangosur, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ndër viktimat e tyre është edhe një vajzë 15 vjeçare e cila para vrasjes në vitin 2002 ishte mbajtur peng. Grupi po hetohet edhe për disa nga ngjarjet e fundit të ndodhura në Shkodër. Vrasje, drogë, shantazh, gjobvënie, trafik droge. Për këto akuzat të rënda pas 6 muajsh hetime prokuroria për krime të rënda, policia e shtetit në bashkëpunim me partnerët holandez kanë shkataruar grupin e shumë përfolur në Shkodër, të njohur si grupi Bajri. Prokuroria për krime të rënda në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, në kuadër të strukturës Task Force Speciale, ka finalizuar me sukses operacion në Oaz. Të gjithë arrestimet janë kryer me vendim të gjykatës së krimeve të rënda. Në kërkim u shpallën 2 antarë të këtij grupi kriminal, për të cilët gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për shtetasit EB 45 vjeç dhe NH 34 vjeç. Veprimet hetimore në drejtimin e prokurorisë së krimeve të rënda deri në goditjen e plot të gjithë këtij grupi kriminal Bajri kanë zgjatur mbi 6 muaj. Janë kryer 10 orë përgjime, mira informacione të shkëmbyera me partnerët. Janë analizuar mira faqe të dhëna, si dhe edhe janë kryer veprime proaktive në teren përmes kontrollit nga ajri me dron. 11 persona janë vënë në pranga si dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ata akuzohen për vrasje me dashje, armbajtje pa leje, organizimi i lotarive të palejuara, pastrimi i produkteve të veprës penale të kryer në bashkëpunim, shantazh, mos kallëzim krimi dhe prodhim e shitje të lëndëve narkotike. Si vepra të rënda kriminale të dokumentuara deri tani janë 2 vrasje të ndodhura në Shkodër, ngjarje e ndodhur në datën 7 shkurt 2001, ku u vra shtetasi me inicialet AT dhe ngjarja e datës 20 qershor 2002, ku u vra shtetasi FH 15 vjeç. Në mes të arrestuarve janë edhe 2 njerëz të sportit, të akuzuar për trukim ndeshjesh. Në pranga ka nërë një prej emrave më të njohur të futbollit shkodran dhe shqiptar, ish portieri i Vllaznis Armir Grimaj, si dhe portieri i Beslidhjes Fabiol Rexhepi. Drejtuesja e krimeve të rënda Donika Prela dhe drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu thanë se po punojnë për dokumentimin e ngjarjeve të tjera që lidhen me ngjarjet e fundit në Shkodër. Gjatë veprimeve hetimore ka rezultuar dhe është provuar në javët e fundit se antarët e këtij grupi kriminal kanë kanosur dhe shtrënguar disa shtetas për dhënie shumas të konsiderueshme parash. Ky grup është i dyshuar dhe po hetohet intensivisht për disa nga ngjarjet e fundit të ndodhura në Shkodër. Policia e shtetit ka sekuestruar resortin Oaz në Velipoj dhe një lokal në Shkodër në pronësi të grupit të Bajrave, pasi dyshohen se janë produkti ardhur nga aktiviteti kriminal, 3 automjete dhe një numër të konsiderueshëm celularësh. Policia e shtetit në 2 javët e fundit ka zhvilluar disa operacione në zona dhe qytete problematike të vendit. Në Shkodër, në Nikël, por dhe në Lushnje, janë shoqëruar dhe arrestuar disa persona. Krimet e rënda kanë në kurriz antarët e grupit të shkatruar, një prej të cilave vrasja në vitin 2002 e një vajze 15 vjeçare që Behar Bajri e mbante peng në shtëpinë e tij. Me po të njëjtën armë u provua se ishte vrarë edhe Arben Tuzi, por askush nuk u dënuar për këto krima. Në orët e vona të mbrëmjes së 20 qershorit të 16 viteve më parë, policia e Shkodrës u njoftua për një ngjarje të rëndë kriminale. Në shtëpinë e Behar Bajrit, një emër i njohur për policinë shqiptare dhe të huaj, u gjete pajet Fabiola Hyseni, 15 vjeçe. Vajza e cila ishte rëmbyer dhe detyruar të bashkëtonte me Behar Bajrin kishte një plumb poshtë para krahut. Pranë trupit të pajet të vajzës u gjet një armë tip pistolet. Pas disa muajsh, prokuroria e Shkodrës asë kohë i pushoi hetimet, duke konkluduar se e mitura ishte vetvrarë. Behar Bajrit nuk u hyri gjem në këmbë, por 10 muaj më parë pas një hetimi të nisur për të dyshuarin si pjesë e grupit kriminal, prokuroria për krime të rënda rihapi disa dosje të vjetra, mes tyre dhe ato që lidhej me 15 vjeçaren të cilës i ishte ndryshuar edhe mbiemri në Bajri, ndonse pas celebrim për shkak të moshës së mitur. Pas një eksperimenti hetimor, prokurorët e krimeve të rënda dolën në konkluzionin se e mitura ishte vrarë. Krimi i rënd u zbulua për shkak të pozicionit të plumbit që e reja kishte marrë poshtë para krahut. Pistoleta u dërgua për ekspertizë balistike në laboratorin kriminalistik dhe rezultoi se me të ishte qelluar për vdekje edhe Arben Tuzi. Krimi ndodhur më 7 shkurt të vitit 2001.
Aso kohë për vrasjen e Tuzit, i cili ishte në konflikt me Fisin Bajri, u dyshuan Behar dhe Ilir Bajri. Asnjëri prej tyre nuk u dënua për vrasje, por vetëm për akuzën e armbajtjes. Në vitet që pasuan, Behar Brajovic Bajri është dyshuar për disa vepra të rënda kriminale. Së fundmi ai u arrestua më 15 gusht të vitit 2016 për atentatin ndaj Donald Shtjefanit. Operacion tërësisht shqiptar e ka konsideruar zëvendësministri i Brendshëm Besford Lamallari goditjen e grupit kriminal Bajri. Lamallari theksoi se hetimet për këtë grup kriminal do të vijojnë, ndërsa sipas tij operacioni Forca e Ligjit do të vazhdojë duke prekur edhe grupe të tjera kriminale aktive në vend. Zëvendësministri i Brendshëm Besford Lamallari ka zbuluar detaje për operacionin Oaz ku arrestuan 11 persona si pjesë e një bande kriminale. Pjesës së cilës ishte edhe Safet Bajri, i njohur si i forti i Shkodrës. I ftuar në emisionin Kjo javë, zëvendësministri tha se operacioni është tërësisht merit e autoriteteve shqiptare, konkretisht policisë dhe prokurorisë. Ky është një operacion mirëfilli, 100% operacioni i autoriteteve shqiptare. Pas mbledhjes të gjithë këtyre informacione, vëzhgimeve ambientale, vëzhgimeve edhe nga ajri, të lëvizjeve të anëtarëve të grupit. Të gjithë këto informacione intensive të hetuesve të task force speciale kanë bërë të mundur këtë operacion të shkëlqyer, do thoya, të policisë shqiptare në drejtimin e prokurisë së krimeve të rënda. Sipas zëvendësministrit, e veçanta e këtij grupi kriminal ishte fakti që ata bashkëpunonin me grupe të tjera kriminale brenda dhe jashtë vendit. Ajo çfarë është veçori ose një ndryshim në modus operandi ose mënyrën e sjelljes së këtij grupimi kriminal kanë qenë dhe interlokucionet me grupet e tjera kriminale, bashkëpunimi i cili ka qenë si me grupet brenda dhe jashtë vendit, por edhe shkëmbimi i favore kriminale. Lamallari u shpreh kritik për punën e prokurorisë e gjykatave në vite, pasi anëtarët të këtij grupi kriminal kanë marrë dënime qesharake për vepra të rënda kriminale. Po ashtu ai theksoi se operacioni Forca e Ligjit do të vijojë, duke prekur edhe grupe të tjera kriminale aktive në vend. Policia e shtetit foli përsëri me forcën e vendosmërisë sonë në luftën kundër krimit. Kështu e komenton kryeministri Rama operacionin Oaz për shkatrimin e grupit kriminal Bajri. Sipas kryeministrit, Forca e Ligjit prangosi rrjetin kriminal të Shkodrës pas një pune policore disa mujore të shtrirë dhe jashtë vendit. Respekt edhe për vendosmërinë e prokurorisë, Forca e Ligjit po përshkallëzohet, përfundon reagimin e tij Rama. Për ministrin e jashtëm, deputeti Shkodrës Ditmir Bushati, kjo është një ditë e mirë për qytetin e tij, fal vendosmërisë së qeverisë për të luftuar krimin. Gjuhët e përdalat e atyre që krimin e duan për politikë dhe politikën e bëjnë për të kriminalizuar kundërshtarin, konfirmojnë suksesin e sotëm, shkruan Bushati në Twitter, si replik ndaj deklaratave të bëra më herët nga deputeti demokrat Edi Paloka dhe ish kryeministri Berisha. Deputeti demokrat Paloka i drejtoi disa pyetje Bushatit se sa herë është takuar me Bajrot, ndërsa ish kryeministri Berisha tha se eksponentët e kësaj bande kanë lidhje me Ramon, Bushatin dhe deputet të tjerë që Berisha i etiketon si sicilist. Sa kaq ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, mirëpret operacionin e rëndësishëm. Për diplomatin evropian, si kundër shkruan në rrjetet sociale, lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikimit të drogës janë prioritet kryesor për Shqipërinë dhe për Bashkimin Evropian. Të arrestuarit e bandës së Bajrajve ishin truproja të ministrit Bushati në fushatën e vitit 2016. Deklarata vjen nga kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi, e ftuar në emisionin Kjo javë me Nisida Tufën. Ndër të tjera, Kryemadhi komentoi ngërçin e krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda, si dhe zgjedhjet vendore të cilat mbahen vitin e ardhshëm. Aktualiteti politik si dhe ngërçi i krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda ishte në fokus të bisedës së kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi në studion e emisionit Kjo javë. Duke e komentuar zhvillimet e fundit në prokurorinë e krimeve të rënda, Kryemadhi tha se Arta Marku nuk mund të caktoj prokuror për dosjet, pasi kjo bëhet më short. Gjyqtia e shtrigave ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve ka qenë e jashtëzakonshme, ka qenë diskriminuese, intimiduese, shantazhuese, në mënyrë të tillë që pak nga pak të vendoseshin në një cep dhe në mënyrë të tillë të asimilohesht të pushtetit tyre në duart e qeverisjes të Edi Ramës. Sot, prokurori përgjithshëm sipas kushtetutës
nuk ka drejtën e delegimit të çështjeve, të marrë dhe të vëridosje. Sot prokurori i përgjithshëm s'ka asgjë faktikisht. Aq më keq prokuroria e përkohshme, e cila në një farë mënyrë nuk ka asnjë lloj kompetence për ta bërë. Sepse tashmë gjërat janë sipas kushtetutës së re, janë nëpërmjet shortit, janë nëpërmjet po themi mënyrave të tjera të shpërndarjes së dosjeve. Deklarata të forta kryetaria e LSI-s bëri edhe ndaj ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, për të cilin tha se të arrestuarit e bandës së Bajrajve në Shkodër i kishte truproja në fushatën elektorale në zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Çfarë dini ju për përfshirjen e zotit Bushati, zëna Kryemadhe? Zoti Bushati ka pas bodyguard të vet në fushatë elektorale. Ne dim shumë mirë se si terrorizoheshin njerëzit në Shkodër, që i kishin në dara me rrugica me gjëra. Mendoj që nuk është thjesht e zotit Bushati, se sa është më shumë vetë zoti Rama, ai i cili ju ka lejuar makinën e blinduar, ai i cili ju ka lejuar transaksionet bankare, ai i cili ju ka lejuar shumë gjëra tjera, të cilat besoj që nuk ndoshta mund mos t'i kenë institucionet shqiptare për gjimit e tyre, por do t'i kenë ato ndërkombëtare. Ndërsa zgjedhjet vendore janë në prag, Kryemadhi tha se Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Opozita e Bashkuar ka nisur tashmë punën për fushatën elektorale. E pyetur nëse opozita do të hynte në zgjedhje me kryeministër Edi Ramën, Kryemadhi u shpreh e bindur se ai nuk do të jetë në këtë post deri në qershor. Çështja e zgjedhjeve lokale ose ndarja e tortës, po themi, elektorale, për ne nuk ka fare rëndësi, për ne ka rëndësi të kryen zgjedhje të lira të ndershme. Për ta kuptuar qartë, opozita do të hyjë në zgjedhje me Ramën kryeministër? Po kjo s'ka rëndësi, se kam përshtypje që Rama s'do rezistoj dot deri për zgjedhje. Në një qershor? Po, jam e bindur. Arrestimi i Safet Bajrit nuk ka kaluar pa vëmendje edhe në Belgjik, një ndër vendet ku 34 vjeçari shkodran është i njohur për emrin që ka lënë në botën e krimit. Mediat belge e cilësojnë Bajrin si një ndër kriminalët më të rrezikshëm të Europës. Për Bajrin dhe familjen e tij pati shkruar edhe gazeta belge ora e fundit, duke i cilësuar një ndër 5 familjet mafioze të Shkodrës. Lajmi të arrestimit të Safet Rustemi Bajrit përveç mediave shqiptare i kanë bërë jehon edhe mediat e huaja dhe pikërisht ato belge. Për ta, Safet Bajri është një nga kriminalët më të rrezikshëm të Evropës. Ai është i dhunshëm dhe familja e tij ka bërë disa vrasje në Shqipëri. Kështu e përshkruajnë Safet Bajrin mediat belge, teksa theksojnë që ai ishte i dënuar me 22 vite burg në Belgjik, por i shpëtoi vuajtjes së dënimit për shkak të dëbimit nga zyra e të huajve. Kjo nuk është hera e parë që mediat belge shkruajnë për Safet Bajrin, duke bërë të njohur edhe për atë pjesë të shqiptarëve që nuk e njihnin. Më 13 korrik, gazeta Le Dernier Heur kishte botuar një shkrim për 34 vjeçarin. Ajo quante Shkodrën një Palermo të re që kontrollohej nga 5 familje mafioze, mes të cilave edhe familja Bajri. Gazeta kishte verifikuar edhe se Safet Bajri ishte rikthyer në vendlindje dhe rinte në Velipoj. Gazetarët belg kishin arritur ta fotografonin Bajrin dhe thonin se fundjavën që u vra ish polici Boran Burçana dhe bashkëtuesja e tij Silvin Doci, ai ishte parë në taracën e një lokali në Velipoj. Federata Shqiptare e Futbollit është e prirur të besojë në pafajësinë e trajnerit të kombëtares së futbollit të femrave të ndaluar nga policia. Grima u arrestua në Shkodër dhe akuzohet për trukime të ndeshjeve, si dhe për lidhje me bandën Bajri. Federata Shqiptare e Futbollit reagon për ndalimin e Armir Grimës, trajneri i ekipit kombëtar të femrave të futbollit. Në qëndrimin e saj, Federata thotë se është e prirur të besojnë në pafajësinë e plot dhe mos përfshirjen e trajnerit Armir Grima në rrjetet kriminale. Një herazi FSHF shpreh se është në pritje të zbardhjes së plotë të akuzës që rëndon mbi trajnerin Grima. Një moment i tillë nuk mund të përbëjë objekt sulmi karshi Armirit, për sa kohë drejtësia nuk ka dhënë vendimin e saj, madje as nuk ka nisur ende të bëjë punën e saj. Citohet në reagimin zyrtar të FSHF-s, që deklaron se do të ndjek me shumë qetësi dhe seriozitet ecurinë e kësaj ngjarje, duke ftuar një herësh të gjithë të presin mbylljen e procesit dhe të frenojnë emotivitetin e tyre momental karshi trajnerit Grima, të cilin e vlerëson si njeri me reputacion dhe personalitet të lartë në ambientin e futbollit shqiptar dhe jo vetëm. Policia greke ka ndërmarrë një operacion të madh në Athinë, ndërsa janë arrestuar 22 persona, mes të cilëve 11 grek dhe 11 huaj, ku disa prej tyre janë shqiptar.
Operacioni është zhvilluar prej ditës së djeshme nga sektori i luftës kundër krimit të organizuar të Athinës në ishullin Zakynthos. Të arrestuarit akuzohen si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal të trafikut ndërkombëtar të drogës. Shumica e arrestimeve janë bërë në Zakynthos, por arrestime ka patur edhe në Athinë dhe Pirgo. Operacioni është kryer nga 20 agentë civil të antikrimit të organizuar. Burimet bëjnë të ditur se kjo organizat ka arritur të sjellë në ishull 700 kg marijuan. Një biznesmen në Bulqis ka rënë pre grabitjes të disa personave të armatosur dhe me maska. Ata dhunuan banesën e tij ndërsa i morën autometin. Policia pohon se ka shoqëruar disa persona të dyshuar, ndërkohë që ish kryeministri Berisha i akuzon. 3 persona të maskuar dhe të armatosur kanë dhunuar banesën e një biznesmeni në Bulqis. Sipas policisë, grabitësit shfrytzuan momentin kur Ahmet Mira, pronari i një lokali dasmash, së bashku me gruan kanë hyrë në oborin e banesës dhe kanë parkuar makinën e tyre Benz. Në nkërcënimin e armës, 3 autorët kanë detyruar burrë dhe grua të hynë në banesë, ku kanë kontrolluar për sende me vlerë. Ata janë larguar duke marrë automjetin Benz në pronësi të shtetasit Ahmet Mira. Policia tha se ka shoqëruar si të dyshuar 8 persona dhe ka shpallur në kërkim një tjetër. Sa kaq për ngjarjen, ish kryeministri Berisha jep një tjetër version, duke shkruar se grabitësit hynë me dhunë në familje dhe pasi kanë lidhur pjesëtarët e saj, mbajtën peng kryefamiljarin biznesmen. Rahën nënën, nusen e shtëpisë dhe burrin, madje nuk kursyen as fëmijët, duke bërë terror. Një shpërthim tritoli ka tronditur qytetin e Vlorës në mbrëmjen e kaluar. Mësohet se shpërthimi ka ndodhur në lagjen Isa Boletini, në katin e 4 të një pallati pranë derës së shtetasit me iniciale IC 43 vjeç. Policia bën me dije se si pasojë e shpërthimit nuk ka dëme në njerëz, por vetëm dëme të pjesshme materiale. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve si dhe identifikimin e autorëve. Kanë qenë këto disa nga zhvillimet e para deri në këtë moment. Për më tepër informacione unë ju ftoj të klikoni në faqen tonë internet balkanweb.com, të lexoni online gazetën shqiptare dhe të ndiqni News 24. Bashkë do të ndahemi këtu, do të rikthehemi sërish më vonë.